Ah tiens, Yusuf, où est-ce que tu es Yusufi? Yusuf! Zoyama, li fete? O drejtë se e thet mishtine. Ku është pronari? Unë tishtina e thë ty? Po, pronar! Zoyama, li fete? Pronar, s'pa m'intereson, ku është pronari? Pronar! Nuk është këtu, nuk është këtu. Pronar, ku është? Nuk është, Zoyama, li fete, ku e keni futur fëtyrën kështu? Tërma pronarin minier. Nuk kësh pronari, urdo, si mund t'jo ndimoj? Mund më ndihmosh se më ka nishtur televizorin nga dhoma. Unë jam nervoz edhe tërma pronarin minier. Po ju s'qaroj, po ju s'qaroj. Po. Televizori është hequr nga dhoma me urdhër të pronarit. Okay. Sepse ai mendon që është më mirë për klientët që të mos stresohen nga lajmet edhe nga gjërat që jep televizori. Shumë mirë, shumë bukur, tërma pronarin minier. Zonja ma... ma... Zonja Marifete, ju a shpjegova dhe një herë që pronari ka dhënë urdhër që t'hiqet televizorat dhe mos ma... mos ma lujte! Mos më përtit mu! Po për të thras pra nuk është... nuk... Dakor, do t'a thras, po do të thot të njëjtën gjë. S'pa m'interesan. Dakor? Nuk ma ngre. Ma ngrej mu! Po pse ta ngrej ka tyja, po? Zoja Marit, po jo bi telefonin. Më bajevi shpak? Alo? Alo? Më falë se jam në një mbledhje të jashtë zakonshme. A ka mundësi me ditë kush është? Neve jemi Grand Hotel Dyxlë. O, sa mirë që qërë që që lutje se deshta bashmi u thirë. A shprenari aty? Alo? Alo? Unë jam pronari. O drejtë që si ti hongë, peto! A ka mundësi të largohesh sepse nuk ka televizora, nuk lejohet, se më heq nga puna, mu, ka mundësi... Nuk po më interesojnë, bima televizorin me njerë! Tirma pronarin me njerë, e po të thëmë! Nuk vjen pronarin. A i din kush e mune? E di kush e. E di kush e! Kush e? Një dashnorja e ministrit Kosovës, se foleve të telefon! Ajo jeti! Për një me? Po, për një me, për një me. Nuk jam, unë jam gruja ardhshme e ministrit Kosovës, që janë kësha Ljoshkën. Po... I sekund, hapi që Ljoshkën. Ljoshkën, Ljoshkën. Jo, pret. Qito? Ljoshkën, që i ka zemrëm. Po. Zemrë. Amor. Une? Më kujdes. Ti, dush me ditë. Kush jam une? Se një gjinarem të dvet, a din kush jam une për dves, a din kush jam une për dves? Tashti ti, zonja ma, rifete, e din e se sa gra të ardhshme kanë këta ministrat, ti e një nga këto 27 që kanë. Ja, kjo je ti. Jo, se unë jam diplomate, jam studente, shkëllqyër, kam diplomja me korespondence dhe une të të pëhem gruem e greti, sepse aj më ka premtuar mua, dhe me thanë që kam e martë për grua, më kuptan, unë jam njeri ndershëm. Për zotin. Po mëj po, je... je ndeshme ti po... Ke folur me ministrin? Nese, nuk ka televizor, ka mundësi... Shiko të shtise! Po mërë shumë me nerva, e? Po mërë mali, bre Jusuf, për zotin, mërë mali, që këmi panem ledhen që do të mbët atje në qeveri, sot që kanë ardhë kritë, Kosova kanë ardhë këto. Nuk mi intereson, me i zonja Marifete, nuk mi intereson, edhe a kam vetëm se pronari, edhe klienti ka gjithmonë të drejtë, se të fusë një dru, e të fusë një dru, e të fusë një dru. O, Jusuf, po mërë mali bre pasha zoti për Kosovën, o, i Kosovë. O, ti, fa një sen. Na, na, jeve, e do se jam. Zonja Marifete. E mërkura. A të pysin zoqët e malit, nuk të lënë rehat. Po, pysin. Pasha zoti.
Nuk ka ç'të duhet televizori. Televizori je vetëm luftra, sherre, shamat, ISIS, Amerika, Belgjika, Europa, të merë luft, gërë, vërë, gërë, vërë, që do? Edhe në Kosovë ka plas luftë, a? Që? Edhe në Kosovë ku do ku ka të troje shqiptare, a? U shi pjerë shqiptare, da mon. Në nera, pa i zotin. Që që... Këtu, zoti pranar. Kushar? Zoti pranar. Pranarja? Pranari, po. Palvish pak, palvish të pa. Kam një pyetje shumë serioze, zoti pranar. Unë jam shumë nervoz që ta dini ma përpara. Dhe kush i ke ngjyros flokët? Ej. E? Dhe kush? Parukeri Landa. Sa mirë, a i pjastrona, kështë i bënë me unë. A ti bëjnë ere me unë, të si i bëjnë edhe në knaqë në bashkë. Hajtë, mas ta një hiqë. Hey, a Kosovarja? U ta, hongë kësha loqë kënë mirë se erë dhe në atë dhe. Zotë përra, zemë, zemë. Zotë përnari, ku i ti e në Kosovë ti? Jo me Andromedan, Shqiptarjan. Andromedan? Andromedan, edhe unë. I ardhur në Andromed në 2000-in. Sa mira, një suksese. Zotri Bonari, jam shumë e shqetësuar sepse nuk kam televizor në dhomë dhe nuk kam ku e shef mbledhjen e qeverisë që është dhe të mbajtë sonte se mbjen edhe ministri, a unë kësha loqëkën. Zemrën. Që ke më loqëkë? Am një manë, A di pëse se që kë vetë që kë Jusufi mi ka marë pare që unë e kom pagu të ringun, e kom pagu aboneun, i kom pagu të gjitha dhe që kë Jusufi mi ka marë pare. Ka marë kë? Po! Pare për abonim? Po! Për treng? Për treng. Në hotel tem? Në hotel të ndin. Me pesi? Jo, njëllë ma ka marë raj njëllë. Zotë për narë, për nuk është... Qënet! Nuk është... Po mirë me legen. Jo, s'ma ka marrë legenin, veç paret mi ka marrë. Ani, mos tani hiq. Jo. Po mirë me legen, si shko i merë klientve lekë, ma. I merë klientve lekë që e kanë dhomen me gjitha gratis. Ha? Ja, mirë. I gjokhtu se plaka jote ti kanë nërejt flokët për pjetë, po unë ta daj kaptinëm kaqë. O, zoti pronar, po nuk është e vërtet, ma, zoti pronar. Nuk i ka marrë asi ka cilë. Në qofë sa shu, ja kthej me klerin. Kthej ma borgjin, po them. Mani, më sa... Jo, aha, e ka, është këngë, më zoti pronar. Këthema borgjin, në shoma djeli... Jo, djeli s'po mbyn, veç borgjin pare të themi. Net. Ajde, Nibri, loq, ka ke hum mledhjen e qeverisa. Po, qish me pane, ministrin temi, ja hong shalli. Me ardhë në zyrë teme. Në zyrë tënde? E kemi me ba bashkë një takim bilateral, kokë më kokë. Si që ka ba, si e ka ky me ate. Kush, Isa Mustafa vjena? Që është ky, Andromedana? Jo mre Kosovar është, më njën fort. Hajde. Zoti pronar. Jeronim! O, Jeronim! O, Jeronim! O, Jeronim! Jeronim! A se përmune kanë qenë, në gjdo! Eftu! E shpetu, shpet. Se kam vënë re diçka shumë të qudiq me Jeronim. Pronari, more. Qka, vdiq iku dhe ky? Ore, nuk vdiq, po njerë flet Kosovarqe, njerë flet Tironqe. Mos është nej Kosovari infiltrum që nga bosi Venali? Qa nuk bova ki, lale. Po qa po t'i reson mërë burë, qa shuhë që nga ripa, shuhë e ka. Ore, Jeronim, a ka mundësi më bëj një kafe që të mlet vetën, po ma bëjt hidhur. Ajde se të kërkom pronari. Sufi, ty, ajde. Dhe njësh Marifete, kur u bre Tiran se ti? Urdhra? Ta në gjidi me pështyme? Virusin? Val, more ti, hajde të sufi më shpejt, s'ka pun me ty, ajde.